Çfarë po ndodh me Belen Rodriguez dhe Stefano De Martinën? Kjo është pyetja që po mundon mediat roz italiane javët e fundit. Arsyeja? Le të bëjmë një përmbledhje të vogël. Prezantuesja e brenda pak javësh u pa fillimisht me aktorin Michele Morrone, më pas me ish të dashurin Andrea Iannone dhe më në fund me ish beshurtin Stefano De Martino. Dhe thashë themet për Belen nuk kanë të ndalur për javësh kur ajo deklaroi se ishte beshare dhe u nda nga Antonio Spinalbese, babai i fëmijës së saj të dytë Luna Marie. Që atëherë paparacet, fansat e shiftit dhe fashët e thashë themeve janë gjithë sy e vesh për të marrë vesh më shumë. Belen dhe Stefano u pa në shoqërinë njëri tjetrit, bën duet së bashku në një karaoke argëtuese gjatë festës së shoqes së tyre të përbashkët Patricia Griffini, por nuk mbaron me kaq, sepse se që nga kjo mbrëmje lajmet për një shkëndijë të re mes të dyve që ngjan më shumë si një zjarr i ndezur, janë bërë gjithnjë dhe më të shpeshta. Pamjet gjatë festës bën që paparacet e revistës Ki të ndiqnin Belen dhe Stefano De Martinun që ktheheshin nga festa, duke i fotografuar së bashku teksa hynin në shtëpinë e këtij fundit. Kujtojmë që javën e kaluar ata u pa në një hotel të njohur milanez. Konfirmimi erdhi edhe nga njerëzit më të afërt të Belen Rodriguez, të cilët thanë për kisë se prezantuesja më në fund dihet e lumtur, as sa ka flutra në bark sikur të kishte rënë në dashuri për herë të parë. Me pak fjalë, s'ka më vend për dyshime. Ish çifti janë sërish bashkë.